Fërgesa me speca është një gatim tradicional shqiptar dhe i gatuar me përbërës organik ka një shije dhe aromë fantastike. Fillimisht do pastrojmë specat, do heqim pjesën e farës dhe më pas do t'i presim siç e shikoni dhe në video. Specat mund t'i skuqni edhe komplet, por unë preferoj që t'i pres në këtë mënyrë. Do t'i fërgojmë në një tigan të bollshëm me vaj ulliri dhe pasi t'i kemi gati, përgatisim domatet. Domaten e qërojmë nga lëkura, e presim në pjesë të tilla dhe do t'a gatuajmë tek tigani ku kemi fërguar specat. Tek domatet do shtojmë edhe pak pekmez. Pekmezi jo vetëm që i heq aciditetin domateve, por i jep fërgesës një shije të veçantë. Në fund shtojmë gjizën, gjiza është e përgatitur vetë, piperin e zi dhe specat. Fërgesën e rregullojmë me krip sipas dëshirës dhe në fund përgatisim lezetin e fërgesës, gjalp me piper të kuq. Pasi kemi shkrirë gjalpin, shtojmë piperin e kuq dhe më pas e hedhim sipër fërgesës. Uroj dhe shpresoj që t'ju pëlqej kjo recet e gatuar në këtë mënyrë dhe mos harroni të komentoni mënyrën se si ju e gatuani fërgesën në shtëpinë tuaj. Ju përshëndes.